Kombëtarja shqiptare do të zhvillojë 2 ndeshjet e radhës në kuadër të kualifikueseve për Kupën e Botës 2026 ndaj Serbisë dhe Letonisë. Trajneri Silvinjo ka bërë publike listën me 27 lojtarët e ftuar për këto 2 përballje të rëndësishme, ndërkohë që i menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i mediave serbe. Mozart Sport këta të fundit thonë se lojtarët e Shqipërisë nuk duhen pasur frikë, por duhen respektuar. Kjo për shkak sepse, sipas mediave serbe, Shqipëria ka në listë 10 lojtarë që këtë sezon kanë luajtur në top 5 ligat evropiane. Gjithashtu, Mozart Sport përmend dhe emra të përveçëm si Elsejt Hysaj, Armando Broja, Kristian Aslani dhe Berat Gjimshiti. Rivali ynë i parë në kualifikueset e botrorit ka të njëjtin numër lojtarësh sa ne në kampionatet më të forta të Europës. Nuk mundën të bënin shumë ndaj anglezëve. Andorra u kalua lehtë, por vetëm në ciklin kualifikues të qershorit për Shqipërinë do të nisin betejat e vërteta, ato që duhet të vendosin se kush nga vendi i dytë i grupit K do të kërkojë kalimin në botrorin e vitit të ardhshëm. Këtu i referohemi fillimisht përballjes me Serbinë që do të zhvillohet më 7 qershor në Tiranë dhe për të cilën trajneri Silvinjo shpalli një listë me 27 emra. Një listë që nuk duhet pasur as pak frikë, por dhe që duhet respektuar sepse në të janë 10 futbollistë që kanë luajtur në klube nga 5 ligat më të forta evropiane këtë sezon. Është e vërtetë megjithatë se emrat e lojtarëve të kombëtares shqiptare janë më pak të njohur, ndërsa më të famshmit e tyre nuk kanë pasur asnjë rol në ekipet e tyre. Elsejt Hysaj nisi vetëm 4 ndeshje në kampionat për Lazion, Armando Broja një më pak për Evertonin, Kristian Aslani 10 për Interin dhe vetëm Berat Gjimshiti luajti sezonin me Atalantën nga fillimi në fund, shkruhet në mediat serbe.